Luis Illy është banori i parë që vendosi të hiqte litarin gjatë lojës së dhënë nga vëllai i madh. Duke qenë se i pari që heq litarin, i e pa avantazh një tjetrit të grupit të tij. Këngëtari vendosi që të rrezikonte, edhe pse del automatikisht në nominim. Edhe pse nuk e di se kujt i shkon ky avantazh, Luizi u shpreh se ia vlen që të rrezikojë dhe më një herë hoqi litarin, ndërsa pjesëtarët e grupit e nisën lojën. Ndërkohë kujtojmë se banorët do të qëndrojnë 24 orë të lidhur me njëri tjetrin, duke mos e shkëputur për asnjë moment litarin. Grupi që do të shpallet fitues do të ketë imunitet në lojë. Gjithashtu vllai i madh u ka komunikuar banorëve se nëse dikush prej tyre ish litarin qëllimisht, jo vetëm që do skualifikohet nga loja, por do të kalojë më një herë në nominim. Ndërkohë Kiara është e mërzitur së fundmi me Luizin, kjo sepse ai ka hequr litarin, veprim që e dërgon në nominim, dhe i ka thënë Kiarës: "Dua të shikoj ana do publiku bashkë." Kjo e ka mërzitur moderatore. Ajo është të shprehur se nuk e ka problem të dalë nga shtëpia, por nuk i vjen mirë që Luizi nuk e ka as pak problem të rrezikojë, vetëm për të parë nëse publiku e do apo jo.